Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Dafina Zeqiri publikoi në Insta Story një video ku shihet teksa mban maskën e fytyrës dhe ka shqetësuar të gjithë fansat e saj. Ajo nuk ka dhënë asnjë detaj, por duket se nuk bëhet fjalë për diçka serioze, sepse më pas ka bërë me dije se sonte do të performojë në Sunny Hill Festival. Artisti tregoi pak kohë më parë se ajo ndështroi një operacionin e gjuhë për shkak të një dëmtimi në ligamente. Megjithatë, këngëtarja ka theksuar se përballet vazhdimisht me probleme për shkak të gjurit. Ju i kujtojmë se këtë periudha ka qenë mjaftë e zënë me koncerte dhe me këngët që pritet të publikohen.